Mirëmëngjesi dhe mirë se vini në programin Fresh Air, program ky i mëngjesit në kuadër të televizionit 21. Jemi së bashku për të kaluar 90 minutat e orëve të para të mëngjesit me të dashur me materialet e shumta dhe me shumë çka të cilat ekipi i televizionit 21 ka përgatitur dhe sjell vetëm për ju. Ndërsa përpara se të shohim përmbajtjen për ditën e sotme, ftoj të ndjekim një herë mutin dhe atë se çfarë do të na pret gjatë ditës së sotme. Në vendin tonë, sot kemi ndryshime se për këtë moti, duke pasur parasysh se dje kishim të rejshura të shumë të shirt, sot do të kemi mot ku temperatura e mëngjesit do të jetë prej 3 deri në 9 gradë Celsius dhe me të rejshura të kopaskoshme të vogla të shirt. Ajo e pas ditës do të lëviz prej 6 deri në 11 gradë Celsius, ndërsa në mbrëmje do të kemi temperatur prej 4 deri në 5 gradë Celsius. Orët e natës temperatura do të lëviz prej 2 deri në 5 gradë Celsius. Në studio me shëdashur, si dhe ju paralajmërova, ta një shtrada të shojmë dhe shtypin ditor dhe atës e qëfar thuhet në gazetat të sotme, saj për këtë lajmëve të djeshme normal,
në faqen kryesore të gazetës Skua, titulli kryesor thot pak shqip në shtëpinë Nën Terezës. Po ashtu ka një titull i cili na njofton mbi detaje, ndoshta mbi testimin ekstern i cili thuhet me qira. Dhe thuhet se ardhja e Hanit zyrtarizoi dorëheqjen e Gruevskit. Shohim në brendësitë të gazetës detaje mbi këtë titull. Në faqen 2 thuhet e jashtë NATO-s edhe në samitin e Polonisë. Faqja 3 është titulli ky i cili siç edhe tregova pak më herët, ardhja e Hanit zyrtarizon dorëheqjen e Gruevskit. Kras garantën për dorëheqjen e kryeministrit Nikola Gruevskit dhe datës së mbajtjes së zgjedhjeve 24 prill, Eurokomisari Han do të sigurohet nga partitë politike se pastrimin e listës zgjedhore do kryhet në afat sa më të shpejtë dhe po ashtu të mbyllen bisedimet për media. Faqe 4, titulli thot testimi ekstern me qira. Drejtorët e shkollave thonë se kanë kërkuar vazhdimisht nga Ministria Arsimit dhe Shkencës që t'i pajisë të paktën me numër minimal të kompjuterave, pasi përvoja e deritanishme ka treguar se projekti kompjuter për çdo fëmijë përbën pretendim tepër të madh për shkollat shqipe. Pak shqip në shtëpinë Nën Terezës. Edhe 7 vjeç nga inaugurimi i shtëpisë përkujtimore të Nën Terezës, gjua shqipe dhe përdorimi i saj gjejnë shumë pak vend. Qoftë në ambientet e brendshme punonjësit, por edhe projektet që realizon ky institucion. Vetëm disa prej materialeve të ekspozuara mbajnë shpjegime në gjuhën shqipe. Sa i përket komunës së Çajrit, thuhet në titull se komuna thot se ka bërë kërkesë qyteti mohon. Kryetari Këshillit Komunal të Çajirit Zahir Bekteshi thotë se qyteti i Shkupit i është kërkuar të ndërtoj lokacion në shtesë për vendçëndrimin e taksistëve. Mirë po nga qyteti i Shkupit theksojnë se nuk kam pranuar kërkesë të këtij nga Çajirit. Sa i përket pronikës, thuhet se zjarë në kishën e Sarajit, pa di për kultivuesin e kanabisit, uzurpoi pronën në 1990, pa ditet në 2016. Vjedhje në lagjën Butel të Shkupit. Pa ditet se ndërtoi pa leje, është titulli tjetër që është në gazetën Koha. Faqen 6 është lajm që ka të bëjë me bursat dhe thuhet se tregtimi në bursë larg normalitetit. Si pas njohëzve të tregu të kapitalit në Macedoni, krahas krizës politike në luhatjen e madhe të tregtisë së letrave me të madhe ndikon edhe mungesa e traditës dhe vetëdijes për përfitimet e tregtisë në tregun e letrave me vlerë, por edhe mungesa investitorëve nga rajoni në bursën e Macedonisë. Faqe 7 është një lajm i cili na njofton mbi ikonën e kulturës britanike, shënohet 400 vjetori i vdekjes së Shakespeare-it. Një person i cili ka lënë vërtet shumë kulturës, vërtet shumë shkrime, romanet të shumëta, të cilat njihen dhe janë të përkthyera në gjuhë të shumëta botërore. Besoj se çdo njëri prej jush ka pas mundësi të lexojë së paku një roman të tij, një pjesë prej një gjeje të tij, qofshin ato edhe disa fjalë të shkurtra, ndoshta që i hasim edhe nëpër portale të shumta, dhe është pikërisht 400 vjetori që kur ka ndëruar jetë Shakespeare-i. Në faqe 9 është një lajm i cili na thot se të rinj dëshirojnë të vozisin, por nuk pajisen me leje. Edhe pse kanë kaluar gati 5 vite në regionin e Gostivarit, gjeneratat e reja 16-17 vjeçare nuk kanë shprehur thuajse as pak interesim për ta shfrytzuar privilegjin që amundson ligji i ri për sigurinë në komunikacion, edhe pse rezulton të jenë vozitës aktiv. Besoj keni dëgjuar me të dashur dhe jeni duke na ndjekur, jeni në shoqërimin tonë. Jemi këtu për ju çdo mëngjes për të sjellë të rejat e fundit, për të sjellë gjëra interesante dhe për të sjellë një mëngjes të bukur ku ju miqtë dashur do të keni mundësi të shoqëroheni me materiale të ndryshme, mysafirë të ndryshëm, muzikë
dhe çka jo tjetër, të cilat i sjellim pikërisht për ju në televizionin 21, programi i mëngjesit Fresh Air. Faqe 16, thuhet e Yahoo Travel Prizreni destinacioni i ri më i preferuar në Evropë. Web faqja e famshme për këshilla për udhëtime Yahoo Travel në artikullin e saj të fundit ka tituluar 5 vendet më të nënvlerësuara evropiane që duhet vizituar tani. Në vend par e propozon Kosovën, veç Kosovës propozohet edhe tjetër shteti tjetër shqiptar që është Shqipëria, si kurse edhe Macedonia, Mali dhe e Rumania. Faqe 17, thuhet titujt e parë vinë në Tiran. E konsideruar e humbur që ishë prej vdekjes e ti, po del në dritë biblioteka personale një prej njerëzve më të shtuar të letrave dhe diplomacisë shqiptare Faik Konicës. Filma nga trojet shqiptare është një titull tjetër ky, ku thuhet se si vjet pritën shfaqje të pëlqyeshme edhe në kuadër të arteve dramatike në festivalin e dramës kombëtare Talia e Flakës, e cila do të nisë më 22 janar dhe do të përfundoj më 28 janar. Në sport, thuhet se Çorme Meti projektues i transferimeve më të rëndësishme në Shqipëri, Maqedonia për të 8-ën herë do të luaj me Bullgarinë. Bojku edhe 6 muaj të Shkupi. Maksuti me Shkupi dhe Vllaznis, Mehmeti gjeniu më i madh gjuhësor i Bundesligës. Prestigjiozja Gjermani Bild ka bërë një shkrim për mbledhës ditën e djeshme që e titulon 8 klube, 18 tregime nga Bundesliga. Ky është shkrim i cili ka të bëjë me futbolistin nga Gostivari, ku thuhet se dominon kolegët e tij duke zotruar kështu 7 gjuhë. Po ashtu, sa i përket Interit, thuhet se Interi po kërkon përforcime, por më parë duhet të shes. Barcelona përforcon sulmin me Nolitën. Blatter dhe Platini janë, ai do të thuhet në një lajm tjetër. Faqja e fundit thot punëdhënësi me 1.5 tonë monedha e ka të pamundur t'u jep pagat punëtorëve. Një titull tjetër thot u rëmbyem nga kanibalët, donin të na hanin, tregim ky i një vajze. Njeriu më i vjetër në botë është 131 vjeç. Nëse do një të lezoni diçka më tepër rreth kësaj dhe sekretin e ti, të gjitha këto mund të gjeni në gazetë. Në gazetën lajmë thuhet bashkë me Gruevskin duhet të japë dorëheqje edhe Ahmetit. Drejtori i gazetës Lajm, Fejzi Hajdari, në një deklarat për Telegrafin ka theksuar se përgjendjen e mjerueshme juridiko-politiko kushtetuese të shqiptareve fajin nuk e ka Gruevski, por Ali Ahmeti. Analisti Ramadan Ramadani vlerëson se pas dorëheqjeve të Mjallkovit dhe tani Gruevskit, klanet politike shqiptare kanë mbetur pa shef dhe nuk do të dinë se si të veprojnë. Shajmë se qëfar tjetër nga ka sjellur gazeta. Pas skandalit me letër njoftime, zbulohet edhe një skandal me patenta shoferi. Spasovski dyshon se ato janë përdorur për shitje dhe me to janë vjedhur identitetet dhe janë bërë pashtu keq përdorime tjera. Dokumentet janë zbuluar gjatë një vizite të paparalajmëruar të magazinës më datë 26 nëntor. Është lajmi i cili ka të bëjë me një shqiptar nga Kumanova, ku thuhet se shqiptari nga Hotla dëbohet nga Italia me akuzë për terrorizëm. Shajmë se qëfar tjetër ka në gazetë. Po ashtu edhe këtu kemi disa lajme që kanë bëjnë me sportin, ku thuhet se spektakl në futsal Superkupa, lajmë 2016. Serbit
Sërbit Tatomirovic do të përforcojnë mbrojtjen e shkëndijes. Shkupi dërgon në përgatitje dhe talentet e tij. Thuhet se FIFA ka dënuar Realin dhe Atletico Madridin. Dënimi i dhënë nga FIFA për Realin dhe Atletico është i ngjashëm atë që mori Barcelona 2 vite më parë, pasi edhe shkaqet janë të njëjta. Dy klubet madriliane akuzohen se kanë bërë transferime të parregullta të lojtarëve minoren dhe që nuk janë spanjolë. Dhe sa i përket faqes së fundit, thuhet se në Indi gjenden 45 balena të ngordhura në breg të detit. Ka disa fakte të cilat kanë të bëjë me njerëzit të cilët kanë ngjyrë të gjelbërt. Të gjithë ata që kanë ngjyrë të gjelbërt do të mund të shohin diçka më tepër rreth këtyre fakteve. Ishin këto disa nga titujt kryesorë që për zgjodhat i lexoj për ju në mëngjes, miq të dashur. Uroj t'ju ketë filluar dita mbarë dhe ti keni krye ritualet të tua të mëngjesit dhe jeni duke e ndjekur programin e mëngjesit Fresh Air në kuadër të televizionit 21. Tani do t'ju lejnë në shoqërimin e një bloku të shkurtër publicitar dhe kthehemi në studio me pjesën tjetër të programit për sot. Jemi prapë sërish të bashkë, miqtë dashur, dhe si që para lajmëruam, me nesër është në studio Ismail Metallari, referent ndërkombëtar i handbollit. Unë nuk do të zbuloj asgjë më tepër, do lejoj që ai vetë na tregoj gjithçka mbi handbollin dhe mbi atë se si ai ka vendosur të merret me këtë sport. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën. Gjithsesi është kënaqësi dhe nder për ne që edhe ju gjetët kohë dhe pranuat ftesën të jeni pjesë e sotshme, duke pas parasysh që është pak herë ndoshta, po prapë se prapë jeni këtu me ne sot. Do doja për para se të lijmë në temë dhe atë se handbolli si sport si ndikon në organizmin e njeriu, të nga të regoni ju diçka më tej për mbi juve dhe atë se si ka ardhur deri të kjo që ju tjeni refer në tërkomtari handbolli. Fillimisht, unë jam Ismail Metallari, me këtë sport mirem prej moshës së fëmirisë. Do me thonë, fillimisht kam filluar të luaj në moshën 12-13 vjeqare, se jam rritur me këtë sport. Kam filluar të luaj, të ushtroj profesionalisht, mandej kam fillu edhe të luaj profesionalisht në klubin e handbollit të Vardarit, të Shkupit. Dhe kam luajtur diku 5 vjet e gjysmë, deri në vitin 2005, ashtu diçka po. Në vitin 2004 paraprakisht, se interesimi i madh ka qenë për të mbohur refer, se edhe ajo ka një prefavi, do e shpjegoj më vonë. Mora një licencë në MÇNI, se është mirë të mirë ajo licenca, se handbolli në MÇNI është sporti numër 1. Ajo dihet. Masi e mora licencën, u desh të pres pak, që deri sa të filloj me gara, si refer, deri në vitin 2005, kur përfundova si lejtar, karrierën time si lejtar, dhe prej vitit 2005, fillova sezonës 2005-2006, fillova edhe si refer në grup moshe të reja, fillimisht. Sa kohë jam bërë deri tani? Do dikun 10 vite, 11? Po, për afërsisht 10 sezona, po. Keni ndonjë klub tuajën apo? Jo, se neve nuk na lejohet që të mirëm paralelisht me dy sendet. Të jesh edhe refer profesional edhe të mirësh me klub. Nuk lejohet se mund të ketë konflikt interesash aty për atë. Të njoftojmë do shta ata të cilët dëshirojnë të meren me handbollin si sport, unë për vete lirësoj shumë si sport dhe e di se njërin dhe sportet edhe më të mira do shta për njerin dhe organizmin e ti, po të njoftojmë edhe publikum pak, se qëfar është handboll? Handboll është një loj kolektive, loj ekipore, që luet me 7 lejtarë në teren, me përmasa të terenit 20 metra gjatësime, 20 metra gjersi, është një sport shumë dinamik, po sa qërështë 10 vitet e fundit. Është një sport shumë i popularizuar në Europë edhe në botë, po sa qërështë në Europë. Ndër sportet, ndoshta 5 sportet më të popularizuara. Është një sport kontakt, se ka edhe kontakt fizik
mes lojtarëve. Është pak sport i vështirë. Dhe për atë që se din këtë sport, është pak vështirë që ta kuptoj në fillim. Mirë po. Duket edhe i dhon shumë pak. Është pak, i dhon shumë. Në toj zë i dhon shumë, se për atë jemi në referët të që të ndalojmë dhunën. A është sport i cili kërkon shumë disiplinë? Është, definitivisht është sport që kërkon disiplinë. Definitivisht. Ndërsa ushqimja duhet tjetë i përzgjedhur në mënyrë që të keshë sukses? Po, kur të mbërish në profesionalizmin e duhur, po edhe jo, ndikon shumë. Ushqim, duhet tjetë, besoj, ushqimi shëndetshëm, bio e krejtë këto. Mishë duhet tjetë pjesë, apo? Po, definitivisht. Në Maqedoni, sa është i përhapur e rëndullisë i sport? Në Maqedoni është sporti nëmër një, me vitet e tëra. Se Maqedonia në skenën ndërkombëtare ka shumë sukses. Duke filluar prej vitit 2007 me reprezentacionin e Maqedonisë të femrave, ku në kampionatin botëror morën vendin e 7, prej atërë me Indira Kastratovici, se shumica e publikët të njohin, po mandej duke vazhduar me ekipën e Kometal Gjergje Petrovit, në vitin 2003 ata u vënë kampion e Europe, paraprakisht luajtën edhe dy herë në finale në Ligën e Kampionave. Edhe reprezentacioni i Maqedonisë ka shumë sukses në skenën ndërkombëtare. Tani më vitet e fundit dihet se në Ligën e Kampionëve Metalurgu fillimisht e tash edhe Vardari kanë ngritë standardin në handbollit të Maqedonisë. E kanë prurë në nivel vërtet shumë profesional. Sa ka shqiptar të përfshirën për këto grupë? Shumë pak. Shumë pak. Shumë pak ka shqiptar. Fatkeqësisht ka shumë pak. Në boks në qojnë është mirë. Sportet të tila. Për sportet luftarake ka më shumë shqiptar. Mirë për në hëmbëll, fatkeqësisht ka shumë pak. Unë se refer jam i vetë me shqiptar. Jam i vetë me shqiptar. Në Maqedoni. Në Maqedoni, po. Dhe vonë edhe në Kosovë jam bëhe dhe referat në ndërkomtar. Mirë për vonë, prej vitit 2007 ka fillu ndohet me një qeft. Dhe në sportet ekipore në embol janë shqiptarë shumë pak të përfarsuar. Po në Balkan, sa është embol i si sporti afirmuar në Balkan përgjithsi? Shumë, gjithashtu është shumë. Do është ta është në gardë me futbolin se cili sport është ma... Edhe me basketbolin normalisht se cili sport është ma i popularizuar. Unë do t'ju kësha propozuar juve që ndë njëherë kur do të keni rastin të referoni në ndë një ndeshjet apo sportit handbolit, të na lemroni një dhe të vim aty të gjirojmë presa afrme se si luajt një sport, si luajt handball në fakt, se përket kësaj pjese që kënë mundësia dhe shikuesit të shojnë se si të ne zhvillohet sporti i tilë si që është handballin. Përparësit që i ka handballi si sport, përveç asaj që kemi aktivitet fizik dhe kemi lëvizjet vazhdueshme në trupin tonë, organizmin tonë, cilat janë? Përparësit është se fillimisht je largë rrugës, fëmiju, si të fillojmë prej fëmive, janë largë rrugës, janë largë punëve të këqia. Se kur të fillosh të meresh me handball, ajo është si një familje, mandejvje. Se ke shumë shok, atje, edhe nuk ke kohë që të miresh me tjera sende. Po, do miresh të në kohën me stërvitje dhe do mendosh për atë. Se kur të fillosh, të luash handball, edhe mo dashurohesh në atë sport, të është vërtet shumë sport i mirë. Edhe i kisha preferur të rritë shqiptarë, fëmit, ose prinderit e fëmive që sa ma shumë të dërgojnë, nuk do me thonë në handball, po sa ma shumë të dërgojnë në këto shkollat që miren me sport, apo marë parasysha handball, a futbol, a basketbol, apo sportet tjera, se është dobi e madhe për fëmit, për te. Edhe për tu larguar prej tabletave dhe iPhone-ave të sodit, se tu marë me to kemi dhe deformime të trupëve, të fëmijut, deformim edhe mendor, mund të them, a kur të miret me sport, nuk ka kohë që të miret me tableta, po vetëm është gjithë trupi në aktivitetet të ankohën, që është shumë mirë. Po, duke i përdorur tabletat edhe laptopat e kretë këto teknologji, ndë njëherë edhe e kemi edhe Google, ku kërkojmë gjithë shka që e kemi si pyjtja, po që na intereson, sa kemi arruar se si është hullum të ishë mbindo një gjë, për shkak se të gjithat servohen aty edhe për atë arsye edhe trurin do shta
nuk është ai njëjti si gjeneratave më të hershme kur kanë pasur obligim, është dashur të lumtojnë mbi ndonjë gjë që s'kan pasur njohuri. Edhe kohëve të fundit jemi edhe dëshmitar të ngjarjeve ndodhive të dhunshme ndoshta nga rinia në vendin tonë dhe a mendoni se edhe mungesa e sportit, aktiviteteve ku edhe energjia negative largohet po ashtu ndoshta bjen deri te këto momente ku definitivisht është mungesa e dëshirës për të marrur me diçka. Për të marrur me sport. Duhet të mirëm sa më shumë me sport. Ne jemi gjithmonë këtu shembull ka për anën shqiptare kemi në Maqedoni disa ekipe që mirën edhe me handball, kanë shkolla të veta për fëmijë. Patjetër e kam këtu ti përmes shkollën e klubin e handballit të femrave të Çaidit, që mësuesja, se patjetër e kam të emrë kështu mësuesja Mia Islami ta njëjtën mirët me handball dhe është e dëshiruar shumë në handball. Unë përshëndes se kam pas mësuese në shkollë fillore mia të sportit. Na e dim Mia se shumë punon me shumë dëshirë. Të di që s'ka financa, është shumë vështirë të gjindë financa në ditë e sotë dhe prap ende vazhdon i ka të grupruar dikon 20 apo 50 vajza i ka në ekip që është shumë një sendimir. Gjithashtu, du edhe të përkëzhe dhe zëtëri Driton Idrizin dhe vetën grubin të cilën e kanë formu akademin e handballit Shkupi edhe të janë të Çairit që miri edhe ato i kanë 50 apo 60 djemë të ri edhe po mundohen shumë që të bëjnë, që të korin dhe një sukses me këta. Se e kemi edhe klubin e handballit që garon në ligën e partë të Maqedonisë, gjithsesht liga e dytë është, se kemi Superligën, klubi handballit Rinia, ato janë prej moti në handball dhe ka pas shumë një gjenerat të artë një kohë, mirë po, e dini, mungesa e kushteve tek shqiptarët ka bo që ta lënë në plan të dytë dhe të mirën me sende tjera. Do shta është më mirë ndë njerë të përkushtohen investimeve në sport e jo gjërave të tjera që ndë shta janë edhe të kotit, se në atë mënyrë një ajon edhe ka me qëka të miret, ka interes më tepër. Përmendët edhe sportin, handballin dhe vajzat. Ka shumë vajzat e cilat janë të interesuara në handball përveç atyre që i përmendët se për këtë grupit mësueses mija, mësueses sportit që ka qenë për mu. Ka interesim nga ana e vajzave? Në Maqedoni ka interes, mirëpo te shqiptarët është shumë interes i vogël. Në Maqedoni në përgjithësi ka interes, me të vërtetë. Nuk është si më herët, mirëpo prap ka interes. Përmenda, jo rastësisht Maqedonia ka shumë sukses edhe në skenën ndërkombëtare. Ka kampionat, kampion evropian, ka si reprezentacion vende shumë të mira është në kontinuitet. Merë pjesë në kampionate europiane, botërore, që është me të vërtet sporti, është e dëshmuar se është sporti numër një në Maqedoni, handballi. Për këtë sport, përmendëm edhe të rinjtë, të cilët kanë interes, mirë po jo asë na duhet. Ndërsa, keni dëgjuar në njerë ndë një pyetje, cilja ka qenë më interesante, që është bën nga ana e atyre më të rinjive, më të vegjleve, ndërsa që keni hasur ti takoni në handball? Po, ndë një... Cilat janë ato pyetje që a parashtrojnë më shumë, para se të të gjithë profesionalisht? Për regullat e lojës, se zekonjëse, përtejtë është pak... Regullat janë të shkruarë në handball, mirë po, janë pak specifike. Cilat janë ato regullat? Po, janë regullat specifike se... Handballi, aja se shka është të shkruar, nuk mund të praktikohet në teren. Gjdo erë, po të më ta, se pa tjetër është të praktikohet me jo bashkë në atë mënyrë. Se ka shumë elemente, ka shumë kontakt, loj, dhe duhet të kjetë shumë kujdes. Dhe fëmijët, zakonisht, se pse është kjo kështu, pse guxoj t'i bëj tre hapa, pse nuk guxoj, shembol, të hi mbrenda në zonën e 6 metrave, ka kësë pitje, ka dhe për referat, shembol, pse është karton i verë, pse është kur është 2 minuta, interesohen. Po mirë, dhe ata të rinë, sidomos është mirë të dinë, për shkak se edhe unë diri sa para pak kosh këto të verdha të gjithë, bërtat nuk është se kam pasur një uri shumë, nështë ta do të kishtë e qenë mirë, të të sharojmë pak këto kartonat e verdë gjithë, bërtat. Sigurisht se edhe me profesionin e ju i referë, keni pas mundësi që shëtitni në përvendet të ndryshme, të shefni ndështë edhe sportistë të ndryshme, saj përke pjesës e mbollit. Cili është dalimi atyre me ata të vendit tonë?
Po, profesionalizmi mbi gjitha. Edhe pse, prap dojtë cejki në Maqedoni ka shumë profesionalizm, po sa që rësht viteve fundi, se lojtarët e Maqedonisë janë ndër lojtarët më të mirë në Evropë edhe në botë. Kemi lojtarë që lunë në ekip që është kampion evropian, në Barcelonë të Spanjës, kemi lojtarë, është prej Maqedonisë. Dhe kemi shumë lojtarë që luajnë në ekipe të ndryshme në Europë dhe që luajnë në ekipe në Ligën e Kampionave. Mirëpo nuk dallon shumë ai profesionalizmi se edhe tek ne kemi Evropën në aspekt të handballit, duhet ta them. Kemi edhe lojtarë, kemi edhe refer shumë të suksesshëm. Maqedonia çdo herë, jo vetëm don, çdo herë ka pas dhe refer më të mirë në Europë dhe në botë. Se duhet ta cekje se unë jam pasardhës si babait e tim që ka qenë dhe referet më të mirë në Europë dhe në botë. Ka marrë pjesë, ka pas loja në Ligën e Kampionave shumë në Europë. Në Europë. Ka marrë pjesë në kampionate botërore, në kampionate evropiane. Oficialisht, me rang ka qenë i dyti refer në Europë në vitin 2002. Edhe në atë kohë ka qenë i vetmi shqiptar në botë, mund të them. Si ju që jeni në Maqedoni. Unë e tash jam në Maqedoni, mirë po tash ka edhe Kosova. Ka ndryshu edhe Kosova. Ka edhe Kosova, se edhe Kosova u pranua në ato organizatat e handballit botërore dhe europiane. Këtë duhet ta cek edhe drejtorin e juaj, mediesues të përgjithshëm, zotrin Eugen Saracini, që njëkohësisht është edhe kryetari Federatës e handballit të Kosovës, ka dhënë shumë një kontribut të madh për të pranuar Kosovën ato organizata botërore. Që prap jam përfshi më shumë shqiptar. Në Maqedoni jam i vetmi, tash unë si refer dhe është gjithashtu edhe babaim si delegat në tërkomtar që ende vazhdon të merë pjesë. Babaj jo e ende merët me... Po, po. Ti njëftoj me imri se vetëm imri... Aje është kamerë metalari, opinioni i handballit e njef atë... E njëfëm. Shumë më mirë se mua e nërmaj, sa është shumë gjatë kohë në handball. Në 22-23 vite. Urojmë që të mjerët edhe shumë gjatë me handballin për arsye se të gjithë kemi nevojnë do njerë për një idhull, ndoshta një person të cilin të ta kemi si shembull për të ndjek edhe në hapat e ti, ashtu si që keni bëju, në të ardhë më ndikush tjetër, le të ju ndjek ju me. Unë prej moshës prese mojnë me më për veti, a i mu ka marrë në bazë veti në salë. Edhe për atë edhe mu handballin më ka hi në gjak, mund të them. Se dështëta nuk e kam profesion primar, se nuk mund të jetosh për kësaj. Si refer, duhet të them, mirë po e kam profesion, definitivisht profesion sekundar. Ju të regove, e kam fillu si hobi, mirë po ta shëm refer profesional, me licencë. Më harove dhe ta cekje, se jam për vitit 2015 refer. Vitin e kaluar në Göteborg, e mora licencë, në Göteborg të Suedisë, e mora licencën për refer në ndërkomtar. Kjo është për refer europian, presk që këtë vit ta marrë licencën edhe për refer botëror, se shumë një sendi vështirë. Paraprakisht është shumë vështirë të hysh prej këtu, prej Federatës të Maqedonisë të hysh në listë për atje. Mandej është ende më vështirë se atje ta marrësh licencën. Po shumë qka është më vështirë për Maqedonisë? Shumë është vështirë me të vërtetë. Se është faktikisht bët një luft kushtimisht mund të thëmë që kushti jenë përvesh kvaliteti që kërkohet, po duhet edhe fatkesh se ka shumë kushte që duhet të plëcohen. Ne shpresëm të pranohet ajo kërkesa juve dhe të jemi të parët që dhe ta kuptojmë dhe dhe ta japim lamin dhe pranimin tuaj atje. A ka ndodhur ndo njëherë, ju si refer, këtë ndo një ndeshje në minutat të fundit fituar dhe cilë është reagimin nga palja, cilë ndoshta ka qenë në humbje dhe në minutat fundit fiton në handball, cilë e në të reagimin ndjenja që ata e thonë më ndej? Fatkesisht, si të them, fajtori kujdestar është refer. Fatkesisht. Edhe gjithmonaj që humbë, ka drejtë të idhërojë, po s'ka lidhje. Ka pas shumë deshje, ka pas që sekundat e fundit jam vendosë, shumë ka pas asin deshje. Po së qërështë, unë jam referë edhe në Superligën e Maqedonisë që 6 vite, ne kemi shumë asin ndeshje, se ligën e kemi gogja interesantë, mirë po...
jemi mësuar më me këto. Se kur të bësh profesional me një sen, më kene edhe eksperiencë shumë të madhe. Po, dhe si si ti... Për neve është ajo normal. Menaxhoni ato momente, sigurisht. Pa tjetër, se mire cekët, se një refer në teren, se në handball janë dy refera, ne jemi qift, kam unë një qift, se ashtu shko në handball. Jemi menaxhera të 14 lojtarëve që janë në teren. Së më stjesh menaxheri mirë dhe loja mund të shkojë u hush. Shkojnë loja. Ajo është puna jo. Se referimi është me një farë mënyrë është zanat. Ose din të bësh, ose nuk din të bësh. Nuk mund askush të ta imponaj. Nuk është të duhet të mbarësh fakultet për ta mësuar. Jo, nuk ka. Jo, nuk ka. Vërtet ka shumë teste. Gjdo vit kena teste që duhet të jipen. Mirë po, kjo është një zanat definitivisht. Unë është të e quaj se ose din të bësh këtë punë, ose nuk din. Mund të jeshtë djali kujna të duash, mirë po në atë punë, askush të ndikë, së mundë të ndikëmoj. Momenti kur humbë, grupa tjetër e patë. Nëse nuk dita me da gjëshatë. Pa tjetër duhet të jemi shumë profesional në këtë aspekt dhe duhet të adim se si të krymë punën. Normal, se të gjithë e apin maksimumin e vetës në lojë dhe në fund kur të humbin, nëse nuk din se si të jemi në gjëshatë e rasë gjithë. Shumë letë referi mundë të prish lojën. Shumë letë, se ekipët investojnë, ekipët investojnë, edhe ato lojtarë investojnë në vetë vete me vite. Ta është dhvje dikush prej anësh që t'ja uprishe gjithot rendin, faktikisht nuk shkonë. Kështë që unë mendoj që jemi bolë profesional në atë, edhe kam dëshmu, se jo rrasisht i kemi marrë ato licencët. Po jo rrasisht edhe jeni sot më gjestë të ne këto. Po, jemi dëshmu, kështë që... Shembull vetëm këtë vit i ku pas 4 loja në Europë, në 4 vendit e ndryshme në Europë kam qenë. Pres ende këto muaj të arshme dhe pres këtë javë ose mbas dy javë maksimum të marrë edhe nominimin për ndë një kampionat e Europian që duhet të referoj oficialisht për këtë vetë, për të ri ose për ka ditë, pa tjetër duhet të fillojmë prediku. Unë roj që krejtë këto planet të realizohen dhe besoj se edhe publikun paka shumë i informuam bëjë handbollin dhe përparësi që ndështë handbolli ka. Diçka që do të kishë dashur ta thoni ju që ndështë e lëmë pa e thonë dhe ndë një porosi për tri? Porosi për prinderit? Për prinderit që definitivisht leti marrin fëmijët e tyre, leti dërgojnë. Nuk do me thonë në handboll, nuk do me thonë në handboll. Mirë po, na duhen shqiptar në handboll. Definitivisht në duhen, shumë në duhen, se unë si referi vetëm, uroj që shumë të ketë si unë, për shqiptare e kam fjallën, në të ketë le të interesohen, e di që shumë vështirë, se nuk kanë se prej ku të ka për mirë, po opinioni i gjërë i handbollit të maqedonisë, e din që mua dhe babajnë tim gjithë herë i kanë në disponim, se për shka dhe që të interesohen, ndash për refer, ndash për lejtar, ndash për shkollat të handbollit, mund t'ju ndihmojmë se ku t'ja fillojnë, se si t'ja fillojnë, se na mungojnë shqiptarë në handballë. Se e dim se ka shumë kapacitet dhe prej fëmijëve shqiptarë, se nesër, se jo si në futbolë që është në reprezentacionin e Veçanisë që i kemi standardi, i kemi 5 ose 6 lojtarë shqiptarë, pse mos t'i kemi edhe në handballë. Se e dim që ka kapacitet që të miren me handballë, se është vërtet është sporti i mirë. Faleminderit shumë që gjithët kohë duke pas parasysh se jeni edhe në punë, keni edhe obligime tjera. Tu ajat erdhët sot dhe ndoshta e informuam pak publiku në vazhdimisht insistoj të premteve, të avet pa mundur në të kem ndë një sportist, apo ndë një refer, trajner, që të flasim bi sportet të ndryshme për ngritur ndoshta vedien të këtë gjithë shikusit tanë, që të meren me sport dhe tja din vlerë ndoshta se shumë e mirë se gjithka tjetër që mund tjetë teknologjia, apo edhe të qëndruarit në rrugë dherin orët e vona. Faleminderit shumë e mirë. Faleminderit dhe prej juve. Ndërsa tani është rada të ndjekim edhe materialin e radhës. Material kjo i cili në njoftonë mbi atë e cila ishte një surpriz, një befasi, një gjë vërtet e këndshme për të gjithë shqiptarët anë në banku do që janë, Kosovë, Shqipëri, Maqedoni e në të gjitha vendet tjera të botës e Evropës, ndërsa është ky nominimi për Oscar se përket filmit Shok. Është ky filmi me trajit të shkurtër kosovar i realizuar nga një regjisor angles. U shpërblyje me nominimin nga Oscar për çmimin filmi më i mirë i me trajit të shkurtër.
Filmi Shok është bërë në regji dhe skenar të Jamie-it, kurse producent të filmit janë Shrev Durmishi dhe Hervey Escott. Në këtë film e luajnë aktor kosovar, si që janë Fisnik Ademi, Aurita Agushi, Andi Bajkora, Eni Cani, Shrev Durmishi, Gjevdet Jashari, Astrid Kabashi e shumë të tjerë. Ishte një befasie këndshme, si që dhe thash për të gjithë ne, dhe juftoj të ndjekim materialin e përgatitur dhe kthehemi sërish në studio. Shok është filmi i parë kosovari nominuar ndonjëherë në Akademinë e Oscars. Ky film nga sot është pretendent për të fituar çmimin për filmin më të mirë të shkurtër, live action short film, në ceremoninë më prestigjioze të filmit në botë. Aktorët e filmit ndihen të entuziazmuar me këtë arritje. Ku jeni këtu tash? Jena vozit me bicikël. Ky është filmi jam i parë. Edhe e kam shumë im gëzu, tash renditja e filmave për Oscar pra që kanë më shku, ka që me alfabet. E tash, 3-4 filmat e parë që një ja, pra që kanë më shku, jëmë tu të se mos ndërsta nuk përshkën, po ka qenë pra i fundit, ka qenë si, ndrat ka qenë i fundit, e si është përmend Shok, filmi, shumë im gëzu. Me thonë drejtën prej fillimit jam ndi mirë, edhe kur ka fillu gjirimi i këti filmit jam ndi shumë mirë, të përfshi një regjizor shumë mirë, një produksion shumë mirë, një skenar shumë mirë, edhe një kast shumë mirë të aktorve. Shtu që sot u kurorzu me gjithë shka, gjitha i mund, gjitha i rrugë e gjatë, në për festivalet ndryshme, me shpërblime shumë mdhaja, mu i me thonë që këtë vit ka qenë viti Kosovës në kinematografi. Edhe producenti i filmit Shok, Eshref Durmishi, tha se nominimi në Oscars është një arritje shumë e madhe për Kosovën. Vidim nga si dove e druga. To e mëj ortak, za biznes. Jam shumë i lumtur dhona me cek që ne kemi hynë historinë e Kosovës, se përshka për herë të parë një film shqiptar është kaq largë dhe është nominu për Oscar, për pos Bosjes në rajon asë një film tjetër nuk e ka marrë Oscarin, edhe nuk e di se vetëm Macedonia ka qeni nominu me Before the Rain apo s'ka qeni, po edhe shtetet që kanë kinematografi shumë atë zhvillume dhe që kanë pas mundësi të zhvillohen kinematografin, nuk kanë Oscar dhe nuk kanë qeni nominu, dërsa ne që e kemi pas ndalume zhvillimin e kinematografisë të Kosovës, po mërim aq lart, kjo është vërtet një ngjarje e jashtëzakonshme që nuk ndodh shumë shpesh në jetë. Hasë sa mri për të bëj paret, unë nuk jom ka du kur zhëpeteje, si të mos e në të shtinti në paret të tëne. Drejtori i Qendrës Kinematografike të Kosovës, Arben Zharku, konsideron se nominimi në Oscars dëshmon vlerat e kinematografisë kosovare. Nuk e ka për bicikë, marrë vesh! Gjetë këta që e kam bo këtë film, ka ka luna për periudat ndryshme dhe këtë film bazohet në ngjarjet vërteta, edhe i rëfen tregimet e keqin e artistëve kosovarë, që kam përjetu gjatë luftës, ne gjithë kem pas dëshirës e andër me mënyrën matë mirë mi pasqyru atë katrahur që ka ndodhë në Kosovë, ajo dhunë e të mërshme, ajo luftë e papam ma herët ndaj popullë shqiptarë, edhe menoj që këtë tregim përveç që është lajmë i shkëlqyshëm për Kosovën, qëtë kinematografinë kosovare me një nivel tjetër, në botë dhe kryo një vëmendje shumë të madhe për Kosovën. Besoj që në fund të shkurtit ku dhëtë jetë edhe ceremonia, kë film do të afitoj Oscarin edhe na kemi punu derin moment fundit që t'i bojmë gjitha fund promovimin e duhun. Ky lajm i rëndësishëm për kinematografinë shqiptare është pritur mirë edhe nga zëvendës kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi, i cili përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka premtuar për kraje shtetërore për ekipin e filmit. Filmi Shok është i bazuar në ngjarje të vërtetë të ndodhur gjatë periudhës së luftës në Kosovë, kur vendi ishte nën okupimin e Serbisë. Këtu sprovohen kufijtë e miqësisë mes dy djemve të vegjël, të cilët luftojnë për të mbijetuar gjatë luftës në Kosovë. Filmi është koproduksion mes Kosovës dhe Anglisë, mbështetur nga Qendra Kinematografike e Kosovës. Sutra hoqë të vidim knjigën në srpsku. I da pevate në srpsku.
ishte kjo edhe materiali i fundit, ishte kjo në fakt materiali i fundit, të cilin ju, miq të dashur, patët mundësi të ndiqni në kuadër të programit të mëngjesit, në kuadër të programit të së premtes të mëngjesit, programi Fresh Air në televizionin 21. Në programin e sotëm kishim mundësi të ndiqni materialet të shumëta dhe pashtu kishim mundësi të njoftoheni prej së afrëmi më detajisht mbi handballin si sport. Të gjitha përparësitë që mund t'i sjellë në organizmin tonë dhe se sa vlerësohet edhe se sa ka sukses handballi në vendin tonë. Kishim material mbi filmin me trashë të shkurtër, Shok, i cili është, ka marrë çmim për nominim, në fakt nominim për çmim në Oscar. Ishte ky David Beckham i fundit, sa i përket bamirësisë me të cilin ai merret. Materiali i parë na njoftoi mbi vdekjen e vdekjen e yllit hollywoodian sa i përket filmit të Harry Potter. Po ashtu kishim edhe material mbi deponin, beturinat të cilat ndodhen pikërisht në hyrje të Tetovës dhe po ashtu ishte edhe strehimorja e pleqve nën Tereza, ku me rastin e Vasilicës atyre u dërguan pako dhe nga ata u kërkuan kushte më të mira për jetë. Ishte kjo e tëra që unë së bashku me ekipin e televizionit 21 kemi përgatitur për sot, miq të dashur, dhe t'ju lej ta kemi sërish nesër me fillim prej ora 7:30 deri në ora 9. Qëndroni me televizionin 21 sepse ka shumë çka tjetër që do të keni mundësi të ndiqni gjatë ditës së sotme.